Spitale po flet për vete, po flet për neve, po. Inxhinieri Arditi ne kanë pyetur me shumë për zemërsi pse nuk e nxjerr baba nga spitali kur mjeku ta sugjeron dhe më ka thënë, nuk e nxjerr pa më dhënë llogari të gjithë se si do të sillem me baban tani etutje. Un jam kompetent, jam doktor i babait tim dhe nuk pyes për asnjëri nga ju. Ishte më i ditur nga neve, doktor. Dhe kishte qëllim të bënte rregullim të shërbimit, jo të çeronte baba. Bënde një Unë jam Agim Sulej, mjeku psikiatër. Me që kam edhe njëri për anë ligjore, më ka kërkuar para 20 ditësh. Mendim, si të vetë përët në këtë rast? I kam thënë që ky person ka të dhëna që jo mjekuar nga mua, po nga shërbimi shëndetësor mendori Republikë Shqipërisë, eshi klasifikuar. Një, ky person ka dëmtuar shokun ton, mjekun ton, kolegun ton. Dhe këtu unë duhet të bëj dhe një thirrje miqësore gjithë medias të fjerit dhe të Shqipërisë. Mos të bën show me bluzat e bardhë, se as një mjek nuk do. Unë jam viktime e një personi sot që esh në burgun e fjerit dhe për etik time personale, dhe tatia i kam kërkuar dhe familjarëve vetëm kur unë nuk pash rrugë tjetër, atëre denoncova dhe atë. Që u ka dhunuar? Sot është në burgun e fjerit, ai person. Shkak të dhunimit që ju ka bërë? Po, dhe doktori i thash një, mbi atë person, pavarësisht show që mund të bëhet, rëndojnë po të isha unë sot, njeri u drejtësisë do t'i bëja kallëzim për tre nene. Një, dhunim të doktor Enverit, 2. Mos ushtrim të personit, 3. Dëmtim të smurit nga ai, sepse mjeku ligjor nuk do pyesi atë person, as drejtorin, do pyesi këtë. Pse nuk e ushtrove profesionin se s'më lai? Dhe më thonë ju të nderuar, kur një mjek mund të kapi familjaren, dhe më ka marrë dhe oficeri policisë gjyqësore dhe më ka thënë, dhe unë jam shprehur që nga mua nuk esh mjekuar, por di që esh i smur mendor. Dhe doktor Enveri dhe gjithë këtu shërbimi ka dashur, policia shtetit e ka izoluar se kështu është ligji në Shqipëri, por organet tjera, prandaj ju kërkojmë dhe juve, dhe gjithë njerëzis që bluza bardhë dhe sheshën, duhet të mbroni jo të bëni spektakël. Dhe më vjen dhe keq, kur doktori ose personeli mjekësor, i donë për para për neutralizuar, si mund të thuhet që rafën një person atje. Juve duhet jeni gjithë mediat në Shqipëri ose në fjerë, duhet jeni me atë, përveç saj, çdo ditë, në spitalin e fjerë, ne s'do bëjmë asnjë gjë. Nuk kemi dalë për demonstrim, kemi dalë për mbrojtur dinjitetin tonë, dinjitet atë, çdo ditë në spitalin e fjerit, duke filluar nga këtu. Rrjet personeli mjekësor pse s'bën gjulpëra, nuk e spitali për bërë injeksione. Dhe gjithë atë, po bëtë këshu, në Shqipëri nuk do të ketë më personel mjekësor. Jo për pagesa, si thonë ata, po për munges dinjiteti. A doni që të kini mjekësi? Po, këthejni dinjitetin doktorit dhe doktorit. Doktori është me dy universitete. Si ka mundësi që një njeri ka që atë, ky njeri vite në punë, vetëm se silni këmë të vetën. Kundër dëshirës. Doktor, një pyetje. Kur vim pacientën në urgjencë dhe thuhet nuk ka medikamente dhe vjen. Zotri, nuk kesh personeli. Ja po te me gjithë, nuk e diskutosh formimin juaj se jeni gazetar. Nuk merret personeli mjekësor për injeksione, më falni. Ne jemi punonjës. Kemi një detyrë që të punojmë. Se gjithë nuk mund të rrihet, nuk mund të thua drejtoresh se nuk e diti. Jo, juve e dini. Zotri e diti. Ku e diti? Nuk mund të rrihet mjeku edhe atë për injeksione. Nuk ka fare asnjë. Ikni atje trokizni dhe mos bëni show nëpër kafene. Shkoni kërkoni. Kaq. Shkoni dhe kërkoni atë.